Ich habe ja nämlich nicht verstanden. Ja, die hatte mich bei den weißen Fingern hoch. Ah, ich bin ja. Je super në kota një pëncjeri. Është urgjenca e Shkodrës, se shikon ku e ke? Spitali Rajonal Shkodër. Çfarë po fikon? Mos e ndajë në mëshirë të tij. Ja ku e ke? Pasi je